familjar që kishte Osmani, që ka treguar probleme shumë të mëdha të shoqërisë kosovare, po dhe vetë autoritetit presidencës kosovare, ajo doli në krah, zonjës Osmani, që tregon që qeveria po punon që të jetë me këtë lloj konfigurimi, sepse me çfarë shikon opozita me gjithë atë dëshirën, përgatitjen, ende nuk është e përgatitur për pushtet në Kosovë. Dhe në fakt Albin Kurti është shprehur i bindur, edhe pse kërkon zgjedhjet parakoshme që në nëntor, kohë në cilën zgjidhet edhe shefi i ri i shtëpisë së Bardh, Kurti thotë që lëvizja e vetëvendosje do të marrë në shkurt të 2025-s mbështetje shumë të madhe, madje edhe se nga 2021. Kjo sepse ka një opozit të dobët, të përçarë përballë, apo sepse mbështetja për Albin Kurtin dhe lëvizje vetëvendosje është rritur? Jo, më besoj që është më shumë një lloj qëndrueshmërie e njerëzve të vetëvendosjes. Ndërkohë që pjesa tjetër ka treguar që ka dhe shumë problematika. Shikoj një ngritje të LDK-s, është më institucionale, edhe si partia më e vjetër në Kosovë, po kanë qenë gjithmonë të mirë organizuar. Dhe partitë e tjera i shikoj më pak sfiduese ndaj Zotit Kurti. Ndërsa po të kesh pushtet, ti ke mundësi që të shfrytëzosh dhe administratën, po ke mundësi të shfrytëzosh, sidomos në rastin shqiptar, çdo lloj mjeti të mundshëm. Dhe prandaj Zoti Kurti është i bindur, sepse një qeveritar demokrat i vërtet s'mund ta thosh asnjëherë këtë. Shumë si shnodhin Shqipëri me Zotin Rama, që ta do fitoj 74 vota dhe mori 74 vota. E Zotin Kurti duhet këtë parësysh që me ato indikacione ekonomike që ka Kosova, nuk duhet jetë ka që bindur për fitore të thellë në Kosovë. Por sërish, a i duket që ka një loj e përsie në Kosovë. Por do të ketë nevoj për bashkëpunim me një nga partit në opozit? Po kam parë që, për shumë, sidomos në rastin e Zotit Aradinaj, pa çka se tani Zotit Aradinaj është kundërshtari më i madhi i ti. Paktën publikisht. Paktën para disa muajve, ata patën një afrim shumë të madh. Dhe mos u çuditni që ky afrim të ndodhi përsëri me Zotin Kurti. Ta kim ka patur edhe me Zotin Kresti, që por që po, kini parasysh. Nuk u reflektua në me Zotin Kresti që është diçka më tepër, sepse Zoti Krasniqi ka dhe parti më të madhe sa Zoti Haradine. Ndërkohë që Zoti Krasniqi ka dhe një problem shumë të madh kur duhet qaset me Zotin Kurti, që ai anashkaloi pak për gabimin e tij të qëndrimit që ka mbajtur qeveria dhe vetëvendosja ndaj njerëzve që janë në Hagë, pa çka se ata prapë asistohen nga shteti i Kosovës, njerëzit që janë në Hagë. Dhe kjo është minus për Zotin Krasniqi, që cila i luajti shumë, sidomos në momentet kur u fol për flirtin e tij me Zotin Kurti. Po unë besoj që ai mund të bëj aleancë patjetër me partitë vogla dhe mos u çuditni edhe me listën serbska dhe me pakicat e tjera. Dakord. Meqense jemi gati një muaj nga ngjarja e Bajnskës, ende nuk kemi një raport përfundimtar, edhe pse presion e një vit ndjes. Jemi një muaj larg për vjetorit të parë. Çfarë do të presim? Sepse referuar edhe çështjes Ibrit, presionit ndërkombëtar, Aleksandar Vučić ka thënë që presat e provokime nga Kosova dhe lideri i saj. Ndërkohë duhet pres Kosova provokime apo edhe një Bajnsk të dytë? Bëtë mirë që bëtë të pyetje. Parësion e vetme që mund sjarën publikun për diçka. Kosova dhe Serbia mbartin të dyja një faj shumë të madhë për Bajsk. Serbia më të madhe, sepse është vëndi agresor, dhe nuk i dorëzon Kosovës njerëzit të cilët të gjithë e din që janë në Beograd, dhe që i kanë parë dhe fizikisht. Ju e dini madhe që ka dhe dokumenta dhe pohimeve të ministrit jashtëm aktual, Zotit Gjuric, që ishte me Zotin Radojqic. Ndërkohë që Kosova sot e kësaj dite nuk ka paraqitur një dokumentacion real për Bajnskën, po kalon një vit. Dhe thirrja edhe Kurtit dhe Osmanit, kjo ka qenë dhe për prokurorin, të paktën të kemi një akt akuz. Në qoftë se ti nuk e përgatit, atëherë normalisht, çfarë do i kërkosh Serbisë realisht?
dhe prandaj autoritetet ndërkombëtare kthehemi tek gjitha pyetjet tuaja që bëhet me të drejtë, pse ata duhet ashtu? Sepse ne nuk bëjmë punën tona shtetare. Zoti Kurti, nëse do bënte punën e vetë shtetare, atëherë tuaj do ishin më të kujdesshëm. Jo që ata të themi janë simboli i dritës për ne. Ashtu për shembull si pjesa e gjykatës, nëse do bënte punën e saj të drejtë, atëherë ne do kishim çfarë thoshim për Banjsk. Hidhemi ke Serbia. Nëse ata nuk do patrullonin aty ku patrullojnë me Kosovën, atëherë ata duhet ta mbyllin gojën, kupton? Ashtu siç duhet ta mbyllin gojën dhe për atë që ata i kanë njerëzit dhe i shohin gjithë në Beograd. Dhe para disa orësh një publicist shumë i madh i tyre i ka akuzuar hapur për mënyrën se si fshihen këta dhe mënyrën se si këta tashmë ushtrojnë presion dhe me pjesën civile serbe Beogradës. Ky është problemi i madh që unë duhet ta theksoj prapë. Neve duhet bëjmë punën tona shtetare. Ashtu si në Shqipëri, nëse ti nuk kujdesesh për shtetin tënd, nuk ke pse të kërkosh llogarike të tjerët. Mendon se do të kemi një shtator të brisht për veriun e Kosovës? Jo, unë besoj që do mbartet kështu. Do mbartet në të njëjtën mënyrë. Do të thonë se Kosova do të hyjë në fushat, nuk do të ketë më kohë për dialog. Ju e dini për shembull që Zoti Kurti në këto momente tha që ura do hapet, po tashmë po mendojmë për zbukurimin dhe element. Ne të dy e dimë që ura është boll e bukur. Fizibiliteti tregoi që mban, është e mirë. Por do të mbaj vetëm makinat e Kforit dhe të Ulexit? Po, makinat e rënda kalojnë ke ura tjetër. Kan kaluar, kalojnë dhe do të kalojnë. Po shndrohet edhe në simbol. Ajo shëtitore, kaq. Dakor. Por, kini parasysh, serbët që janë në veri, ata që nuk kanë dyrë duart ndaj shqiptarve, shkojnë dhe bashkunojnë me shqiptarët, ashtu si shqiptarët në jug bashkunojnë me serbët. Dhe këtë e kam nga përvoja ime, sepse kanë banuar, kanë ndarë jetën me njëri tjetër. Dhe i gjendë njëri tjetër për problemet ditore. Për shumë shqiptarët marin ilaçe, marin medikamente ma tanë. Kusa ta marin gjërat të tjera që duhet nga pjesa jugët. Dakort, një vit nga ngjarja e Banjskës, për çfarë nuk kemi diskutuar në lidhje mes Kosovës edhe Serbisë, dialogu, dinari, manastire, toka të dhëna, marrëveshje, asociacion, por jemi përsëri në vend numëro. Dhe Kosova bëri mirë që e la. Por jemi në vend numëro ama. Në vend numëro. Dakort. Zoti Andoni, faleminderit shumë për kohën, për bisedën dhe shtatori besohet do të sjellë mjaft zhvillime për të diskutuar. Faleminderit. Ishte kënaqësi.